Shirat e rrëmbyeshëm kanë shkaktuar vërshime në kryeqytetin e Tajikistanit Dushanbe. Banorët e pashpresë shihnin se si ujrat në rritje mbulonin rrugët, fushat dhe shtëpitë e tyre. Sipas raporteve paraprake, askush nuk është lënduar nga stuhia e sotme, por rreth 100 shtëpi janë shkatruar, disa pjesërisht e disa të tjera plotësisht. Disa banorë kanë provuar që t'i mbrojnë shtëpitë e tyre me thas të mbushur me rër, por shumë prej tyre tani përballen me pastrime masive dhe përpjekje për rindërtim.